Partia Socialiste ka ndërtuar një strategji të re për marrëdhënien e saj me Sali Berishën në kuvend. Burime pranë Selis Roz thanë se çdo gjë është bërë qartë gjatë mbledhjes së djeshme të grupit parlamentar socialist pas seancës së parë parlamentare që u zhvillua ditën e premte. Krye socialisti Edi Rama është shprehur para deputetëve se Berisha do të jetë inekzistent për ta dhe u ka kërkuar që të mos bien prej provokimeve të tij. Berisha non grata në parlament nuk është problemi ynë. Është raporti tim me PD-n. Ne nuk kemi pse të shuajmë apo të ndezim zjarrin që ata kanë ndezur. Për ne Berisha nuk ekziston në parlament, prandaj nuk kemi pse merremi me të fare. Mos bini prej provokimeve të tij. Ai do kërkoj që të faktorizohet përmes ndezjes së një debati fiktiv në parlament. Ne nuk duhet të bijem viktima të këtij debati. Mësohet të jetë shprehur Rama. Ndërkohë kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla porositi deputetët gjatë mbledhjes që të krijojë një marrëdhënie të re me mediat. Sipas tij, PS-ja ndryshe nga Partia Demokratike nuk do të ndalojë ligjvënësit të komunikojnë me gazetarët, por duhet të jenë të kujdesshëm që të mos bien prej provokimeve të panevojshme. Madje kjo strategji e PS-s është parë të zbatohet nga kryeministri Rama në komunikimin e parë që pati dje me gazetarët në oborrin e parlamentit. Jam shumë i vetëdijshëm që pa dashje, pa menduar se mund të kem të kaluar kufirin dhe kam bërë atë që nuk e bën kurrë, një boksier i peshës rënd me një boksier të peshës lehtë. Kam privuar shqetësime për ju. Ju jap fjalën që do bëj çmos, që marrëdhëniet tona janë fantastike dhe që unë të jem në dispozicionin tuaj i urt, i but, i dashur. Më tej kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla i ka kujtuar deputetëve se ata nuk duhet të mungojnë asnjëherë në votime në sallën e parlamentit, ndërsa kërkoi më shumë bashkëpunim mes tyre kur bëhet fjalë për diskutimet e nismave ligjore apo amendamenteve që do të duhet të kalojnë në kuvend.